Përshëndetje, mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Ky emision mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikas.com dhe në Facebook. Në Shtetet e Bashkuara, Demokratët emëruan zyrtarisht ish-nën presidentin Joe Biden si kandidatin e tyre për president mbrëm gjatë natës së dytë të kuvendit të tyre kombëtar. Fjalimet që u përcollën në formë virtuale për arsye të pandemisë përfshin kritika në adresë të presidentit Donald Trump nga personalitete demokrate dhe disa republikan, si dhe kujtime personale mbi të kaluarën e zotit Biden si politikan, baba dhe bashkëshort. Ndjekim një përmbledhje të punimeve të kuvendit. I have always loved. Në përmbyllje të natës së dytë të kuvendit, Jill Biden foli për ndikimin e pandemisë tek fëmijët e familjet, si dhe për të shoqjen si i dal nga bankat e një shkolle të mesme, ku ajo vetë ka dhënë mësim në Wilmington të Delawareit. How do you make a broken family whole? Si mund të shërosh një familje të lënduar, ashtu si të shëron një komb të tërë me dashuri dhe mirëkuptim, me akte dashamirësie? And with small acts of kindness. Ashtu si në natën e parë, një numër republikanësh morën pjesë për të shprehur përkraje për zotin Biden, përfshirë generalin në pension Colin Powell, ish sekretari i shtetit gjatë administratës së presidentit Bush, i cili tha se Joe Biden do të jetë një komandant i përgjithshëm serioz. For Joe Biden, Joe Bideni nuk ka nevojë të përgatitet për këtë punë. Ai ka të njëjtën eksperiencë si miliona familje ushtarake që kanë dërguar njeriu të dashur në luftë dhe i luten Zotit të kthehet shëndosh në shtëpi. Prania e tyre dëshmon mesazhin e përfshirjes dhe unitetit që duan të përcjellin demokratët për të tërhequr republikan e të pavarur. Por demokratët nuk po përpiqen të kapërcejnë vetëm dallime ideologjike. Të martën ata u përpoqën të mbyllin edhe hendekun mes brezave, duke e ndarë natën mes figurave me eksperiencë dhe aktivistëve më të rinj. You know what, Donald? E dini se çfarë do të bëjë Donald Trumpi për 4 vjet të tjerë? Do të fajsoj, të sulmoj dhe të tallet. Joe Bideni do të rindërtoj dhe përmirsoj vendin. With Joe Biden. Qëndrojmë për krah Joe Bidenit, pasi nuk po luftojmë thjesht për të mundur Donald Trumpin, por për të fituar për të mirë të Amerikës. And the great state of Alabama cast 52 votes. Punimet e kuvendit po zhvillohen në mënyrë virtuale, përfshirë edhe votat që hodhën delegatët, bazuar në rezultatet e zgjedhjeve partijake në shtetet përkatëse. Do ta kujtojmë këtë kohë, do ta përmendim si kuvendi i zhvilluar me Zoom, pasi mendoj se në këto momente kur figura nuk del pa, kur ndodh diçka e papritur, do na kujtojnë jetën që po kalojmë tani. Në këtë formë, këtë ditë po mbajmë gjallë marrëdhëniet me kolegë, me pjesëtar të familjes, me njerëz të dashur. Kuvendi i Demokratëve vazhdon sonte me fjalimin e senatores Kamala Harris, kur ajo do të pranojë emrimin për të kandiduar si nën presidente, duke hyrë në histori si e para grua afrikano-amerikane dhe aziatiko-amerikane në dyshen konkurrente të një partie kryesore në një garë presidenciale. Një shteti vogël që rallë herë të rejgjë vëmëndje në medjave kombëtare, këtë rallë është në qëndër të vëmëndjes, vëndlindja e kandidatit për president Joe Biden. Zëri Amerikës bisedoj me disa banorë në Wilmington të shtetit Delaware. Delaware, i njohur si shteti i parë pasi ishte i pari që ratifikoi kushtetutën e Shteteve të Bashkuara, ka më pak se 1 milion banorë. Por shumë banorë të tij thonë se janë të entuziazmuar nga vëmendja që ka tërhequr shteti, pasi kandidati i pritshëm i Demokratëve për president, Joe Biden, është kthyer në qytetin e tij të lindjes për kuvendin virtual. Delaware është në qendër të vëmendjes jo për shkak të pandemisë, por për shkak të zotit Biden dhe zonjes Harris. Ne jemi gati për 2020-ën. Jam lodhur nga njerëzit që mendojnë se jemi shteti vogël dhe që pyesin a ka njeri që jeton në Delaware. Po, shumë njerëz të arsimuar, njerëz punëtor banojnë në Delaware dhe ne jemi shteti i parë. Shumë banor të Delawareit ishin të ngazëlluar kur e pan ish nën presidentin në qytetin e tij të lindjes, duke e bërë atë të njohur për pjesën tjetër të vendit. Jam i gëzuar që kemi një vendas. Në të kaluar në kam parë Joe Bidenin të stacioni i trenit, kur ai ishte senator, e shija atë shpesh edhe në qytet. Ai është mik shumë i mirë me kushërin tim.
Banorët e Delaware përjetuan të njëjtin nivel energjie në vitin 2008, kur Barack Obama zgjodhi senatorin e atëhershëm Joe Biden si kandidat për nën president. We are over the moon because it brings back. Ne jemi shumë të gëzuar sepse kjo na sjell në mendje kohën kur presidenti Obama dhe nën presidenti Biden për herë të parë ndaluan në Delaware. Dhe tani të kesh mundësinë që së shpejti të shohim presidentin Biden në këtë shtet është shumë emocionuese. Hopefully, President Biden back in the state is so thrilling. Por duke pasur parasysh se aktivitetet e Kuvendit Kombëtar të Demokratëve do të zhvillohen në internet tërë javën, banorët e Delaware do të ndjekin fjalimet nga shtëpitë e tyre, ashtu si pjesa tjetër e vendit. Presidenti Donald Trump ngriti përsëri të martën çështjen e imigracionit, që ishte temë kryesore për fushatën e tij të vitit 2016, duke sulmuar rivalin demokrat Joe Biden. Ndërsa demokratët ishin mbledhur në mënyrë virtuale për të denoncuar politikat e presidentit dhe për të emëruar zyrtarisht zotin Biden, presidenti Trump foli para votuesve në disa shtete të lëkundura dhe u përpoq gjithashtu të fitonte vëmendjen e votuesve gra. Në Arizona, një nga shtetet e ashtu quajtura fush betejë për zgjedhjet e këtij viti, presidenti u përpoq të argumentojë se një fitore e rivalit të tij do të rrezikonte mbijetesën e vendit dhe në mënyrë hiperbolike i quajti të çmendura dhe vdekjeprurëse politikat e kundërshtarit. Presidenti Trump gjithashtu bëri një ndalesë në Cedar Rapids të shtetit tjetër fush betejë, Iowa, i prekur kohët e fundit nga një stuhi shkatrimtare dhe ku shumë njerëz kanë shprehur zemërim se gjendja e tyre nuk është përfillur sa duhet në nivel federal. Presidenti premtoi ndihmë për kapërcimin e gjendjes. Në Yuma të Arizonës, në kufi me Meksikën, presidenti Trump theksoi agjendën e tij të emigracionit dhe u informua për ndërtimin e murit kufitar. Ai këmbguli se përveç përmbushjes së zotimit të tij për ndërtimin e murit, ishte Meksika ajo që po paguante, edhe pse kjo nuk mbështetet nga faktet. Ai u tha gazetarëve se po planifikon të miratojë një tarif për të gjithë ata që hyjnë nga ky kufi. Meksika do të paguajë, thaj, ne po përpiqemi të përcaktojmë se sa e lartë duhet të jetë tarifa. Në Shqipëri, sipas një studimi, është vërtetur një plakje me ritme të shpejta e popullsisë. Shqipëria është vendi me plakjen më të shpejtë të popullsisë në rajon dhe një ndër vendet me plakjen më të shpejtë në Evropë. Studimi thekson se rritja e numrit të të moshuarve po ndodh njëkohësisht me emigrimin e familjeve të reja dhe normat e ulta të lindshmërisë së popullatës. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Raporti përgatitur nga Shoqata së Bashku për Jetën me mbështetjen e Fondacionit për Demokraci në Westminster ka në qendër të vëzhgimit normat e ulta të lindshmërisë dhe të kurjes në popullsisë së Shqipërisë. Sipas statistikave zyrtare, mosha mesatare si vjet është 37.2 vjeç, por pas 10 vjetësh parashikohet të rritet në 42.1 vjeç. Studimi parashikon që nëse institucionet shtetërore nuk reagojnë me politika nxitëse, deri në vitin 2050 mosha mesatare e popullatës në Shqipëri mund të shkojë deri në 50 vjeç me një rënje popullësie -0.88%. Është një problematikë komplekse. Emigracioni veçanërisht i të rive, shkaktarët kryesor ka pikërisht këtë, kërkesën për një jetesë më të mirë, mungesën e fondeve, pasiguria për të nisur jetën në Shqipëri dhe për më tepër nisja e ndërtimit të një familje. Të gjitha këto janë faktor kompleks social që çojnë edhe në emigracionin e moshave të reja. Nga janari vitit kaluar, Shqipëria jep për çdo lindje të re 400 deri në $1200 pagesa bonus për bebet, por pas një viti nga nisma e qeverisë për bonusin e bebeve, në statistika zyrtare shihet një rënje tjetër e numrit të lindjeve edhe në vitin 2019. Në tremujorin e tretë lindën 7403 bebe, pra një rënje prej 17.1% krahasuar me 2018. Modelet tjera europiane kanë treguar që bonusi funksionon. Bonusi funksionon nëse ndërturet edhe me mbështetje të tjera, me mbështetje afatgjatë për rritjen e një fëmie. Për shembull, ka vende të cilat nëse një familje ka më shumë se 3 fëmijë, përjashtohen nga taksat. Nëse një familje ka më shumë se 3 fëmijë, ka facilitete të cilat e shoqërojnë përgjatë gjithë jetës. Pra merr mbështetje financiare përgjatë gjithë jetës, sepse sigurisht rritja e një fëmijë është një kosto e vazhdueshme dhe që nuk përfundon me marrjen e bonusit. Në Shqipëri kjo nuk funksionon. Në Shqipëri po ndodh ndërkohë edhe një rënje vazhdueshme e numrit të lindjeve. Në vitin 2017 u kryen afro 31.000 lindje, në vitin 2018 ato ishin afro 29.000 lindje, 2.000 lindje më pak, dhe në vitin 2019 ishin 28.561 lindje, pra rreth 1.500 lindje më pak.
Në vitin 1990 u kryen mbi 82.000 lindje, por në vitin 2019 ishin mbi 28.500 lindje, pra ndodhën vetëm afro 1/3 lindjeve që ishin 3 dekade më parë, ose një rënje lindjeve me 2/3. Studiosit propozojnë një ndërthurje mes politikave të ngadalësimit e migracionit masiv popullsisë së re në moshë, duke rritur cilësinë e sistemit arsimor dhe cilësinë e jetës në vend, ndihmës për çiftet e reja, për mamat shtatzana, kujdesin për rritjen e foshnjës para dhe pas lindjes. Çfarë do thotë kjo? Aktualisht në Shqipëri kryhen 1000 fertilizimi in vitro, ndërkohë që sipas prologaritjeve nevoja është për 3000 fertilizimi in vitro. Praktikisht janë 2000 individ ose 4000 çifte që u mohohet e drejta për shkak të problematikës shëndetësore që të kenë një fëmijë përmes riprodhimit të asistuar. Kjo për shkakun do të ishte një incentiv shumë i mirë, pasi edhe kabineti është ngritur pavarësisht se jo funksional në maternitetin e ri tek Koçë Blozheni, një investim i Bashkimit Evropian. Por që autoritetet shëndetësore shqiptare nuk kanë patur vullnetin për ta bërë funksional si kabinet. Raporti propozon gjithashtu rishikimin dhe zbatimin e ligjit për shëndetin riprodhues sipas praktikave më të mira të legjislacionit evropian, si dhe vënien në funksionim të qendrës riprodhimit të asistuar me metodat bashkëkohore diagnostikuese dhe trajtuese të infertilitetit nëpërmjet shërbimit shëndetësor publik në qendrën terciare universitare. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Maqedoninë e Veriut, marrëveshja për koalicionin qeverisës midis Lidhjes Social-Demokrate dhe Bashkimit Demokratik për Integrim është pritur me kritika dhe akuza nga ato që do të mbeten parti të opozitës. VMRO-ja dhe Alianca për Shqiptarët e Alternativa akuzojnë partitë e koalicionit të pritshëm për kriminalitet dhe mashtrime. Ndërkohë analistët paralajmërojnë se qeveria e re duhet të luftojë korrupsionin dhe të emërojë personalitete që kanë mbështetjen e elektoratit. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Ky do të jetë koalicioni i tretë qeverisës midis Lidhjes Social-Demokrate dhe Bashkimit Demokratik për Integrim pas qeverisë përbashkët në periudhën 2002-2006 dhe 2016-2020. Dhe me gjithë përplasjet gjatë fushatës së fundit, dy partitë sërish do të bashkëqeverisin vendin në një mandat eventualisht 4 vjeçar. Zotrin Zaev dhe Ahmeti thanë se marveshja e fundit u arrit përmes një veprimi të guximshëm të dyja palëve. Godia mbetet vetëm me 100 ditë në fund të mandatit për ta marrë postin e kryeministrit, por nga ana tjetër pritet të drejtojë të paktën dy ministri të rëndësishme, atë të punëve të jashtme dhe financat, sipas zyrtarëve të Partisë Shqiptare, ndërsa u konfirmua nga vetë Zona Zaev që zoti Talat Xhaferi sërish do të qëndrojë në krye të legjislativit. Analisti Selim Ibrahimi thot se qeveria e re do të ketë mjaft sfida përpara, siç është ballafaqimi me pandeminë e koronavirusit në vjesht, rimëkëmbja e ekonomisë, shkalla e papunësisë dhe kriza të tjera politike, korrupsioni e raportet me fqinjet. Një problem kryesor në Maqedoninë Veriore mbetet kultura e mosndëshkimit dhe vazhdimi me të njëjtat politika të qeverisë së re, sigurisht do të kishte pasojë për qeverinë, Zaev Ahmeti. Në këtë përbërje të re të partive politike, qeveria re duhet të jetë stabile në ndërtim të reformave të reje që priten nga kjo qeveri. BDI dhe LSDM kanë darë resorit të rëndësishme të drejtësisë dhe të financave për të menaxhuar me burime financiare dhe ndërmarë veprimi reformën në drejtësi. Për të përmbushur obligime zgjedhore, qeverisë i duhet një mbështetje dhe nga opozita, e cila tashmë ka kundërshtuar këtë përbërje të re parlamentare, duke filluar nga opozita maqedonase dhe ajo shqiptare, pra Alianca e Shqiptarëve dhe Alternativa. Në fund të thojë se të gjitha dikasterët duhet të udhëqen nga njerëz të pakorruptuar dhe që gëzojnë reputacion në elektorat. Zaev theksoi dje mirënjohjet për, siç u shpreh, madhështinë, durimin dhe mençurinë e zotit Ahmeti për këtë marrëveshje. Ai bën të ditur se kabineti i ri nuk do të ketë më ministrat pa portofol përveç zëvendës kryeministrave. Teknikisht ata vëllai do kinuam. So prosto mnozinstvo. Zoran Zaev thot se ka shumicën e nevojshme për të shfuqizuar qeverinë teknike të njohur si e Prizhinës, që instalohet në 100 ditët para zgjedhjeve parlamentare, sepse ky model është vërtetuar se nuk është i dobishëm as për opozitën e as për proceset e përgjithshme. Çështja e kryeministrit ka qenë vendbetet një porosi që i afron dhe marrin përgjegjësi komuniteti shqiptar që të kemi një republik më të fort dhe më të qëndrushme me qytetar të bashkuar. Dhe duhet përshëndetur edhe guximi i zotit Zaev që për herë të parë në këtë vend 100 ditë do të jetë një shqiptar i propozuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim për kryeministër të vendit. Ndërkohë VMRO-ja opozitare ka drejtuar kritika ndaj zotit Zaev dhe qeverisë, të cilën do ta drejtojë ai, duke akuzuar Lidhjen Social-Demokrate se ka rritur borxhin publik për më tepër se 1 miliard euro vetëm për 3 muaj.
Nuk ka as projekte kapitali, ndërsa qeveria vazhdon me borxhe të reja dhe për shkak të politikave të këqija, gjendja po përkeqësohet sepse as qeveria, as lidhja socialdemokrate nuk kanë plane për ballafaqim me krizën, sipas VMRO-DPMNE-s. Dy partitë e koalicionit zgjedhor Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa e quajnë qeverinë e pritshme një qeveri mashtruese dhe jo legjitime, sepse të dyja palët i kanë mashtruar rënd qytetarët sipas një komunikati të dy partive, që e cilësojnë BDI-n si grabitëse përmes forcës dhe manipulimeve të vullnetit politik të shqiptarëve. Opozita shqiptare thot se BDI-a shkeli premtimin për kryeministrin shqiptar, ndërsa LSDM-ja shkeli premtimin se në asnjë mënyrë nuk do të bënte koalicion me BDI-n. Lidhja socialdemokrate me 4 deputetet e lëvizjes Besa ka 26 vende dhe 15 deputetet e BDI-s përbëjnë shumicën e nevojshme prej 61 votash në parlament për ta miratuar kabinetin e ri qeveritar, ndërkohë që koalicionit i bashkohet edhe deputeti vetëm i Partisë Demokratike Shqiptare. LSDM-ja dhe BDI-a duhet vazhdojnë edhe realizimin e një sër premtimesh që nga mandati i kaluar, siç është vettingu i politikanëve dhe drejtuesve të institucioneve të larta, apo pastrimi, siç e quan zoti Zaevi, të korruptuarve në radhët e prokurorëve dhe gjykatësve, pastaj regjistrimi i popullsisë dhe reforma të tjera. Për zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Shqipëria është përfshirë në përpjekjet që po bëhen në 5 vende për mbrojtjen e shkabave në të gjithë Ballkanin. Shkabat që mendohej se po zhdukeshin, por i shfaqen sipas biologëve, por sfidat e mbrojtjes së tyre janë të mëdha. Helmimi i paligjshëm ka ndikuar në zhdukjen apo reduktimin masiv të gjitha llojeve të shkabave në rajon, dhe kjo është pengesa kryesore për rikthimin e tyre në Ballkan. Korrespondenti ynë Raymond Kola ndoqi në luginën e Drinos në Gjirokastër lëshimin në natyrë të një shkabe pas shërimit të saj. Një grup biologësh dhe të rinj të apasionuar pas jetës së zogjve kalojnë pranë një ure të vjetër në luginën e Drinos në Gjirokastër për të realizuar lëshimin e një shkabe në mjedisin e saj natyror. Shkaba ka udhëtuar nga Parku Kombëtar i Divjakës ku është trajtuar për 2 muaj. Erald Zeka që drejton këtë mision, thotë se shkaba ka ardhur në Shqipëri nga Kroacia dhe tani kthehet në qiejet e Shqipërisë në lirinë e saj. Shkaba ka një transmetues GPS të vendosur nga kolegët kroat në ishujt kres të Kroacisë, nga ku edhe ka lindur, po ashtu edhe unazën identifikuese. Në këtë mënyrë do të bëjmë të mundur dhe gjurmimin e saj të mëtejshëm, pra do të shohim se ku se si do të komportohet, si do të sillet me zonën. Arli Kokalari, që është pjesë e një grupi të rinj të apasionuar pas jetës së zogjve, thotë se për të kjo është një ditë e veçantë. Është një ditë shumë e veçantë, jo vetëm për ne, por edhe për shkabën që pas 2 muajsh në periudhën e rehabilitimit, tani do të mund të lëshohet në habitatin e saj. Qëllimi i shoqatës tonë është të kemi aktivitete, do me thënë të her pas hershme, në ndim të natyrës dhe sidomos të shpendve. Grupi të rinjve drejtohet nga biologu Gentian Hika, i cili thotë se janë një seri aktivitetesh të këtyre të rinjve që synojnë të mbrojnë jetën e egër në luginën e Drinos në Shqipëri, e cënuar nga mjaft faktor. Ne kemi zhvilluar monitorimin e linjave elektrike pikërisht për si një nga rreziqet që është për kalin e qyjes në këtë zonë. Por njëkohësisht, ne kemi zhvilluar edhe monitorime, kemi zhvilluar aktivitete sensibilizuese, është shumë e rëndësishme për të kuptuar në këtë mënyrë edhe rolin global që ka kjo lugin, të bëhet e ditur të rinjve dhe të shërbejë ashtu siç edhe ne pretendojmë të jetë, edhe si një atraksion turistik. Shqipëria është në përpjekje që po bëhen në 5 shtete përfshirë dhe Bosnjë-Hercegovinën, Kroacinë, Maqedoninë dhe Greqinë për mbrojtjen e shkabave në të gjithë Ballkanin. Shkabat që mendohej se po zhdukeshin, por i shfaqen sipas biologëve, por sfidat e mbrojtjes së tyre janë të mëdha. Helmimi i paligjshëm ka ndikuar në zhdukjen apo reduktimin masiv të gjitha llojeve të shkabave në rajon dhe kjo është pengesa kryesore për rikthimin e tyre në Ballkan, thot Grigor Dushi, që drejton agjensinë e zonave të mbrojtura në Gjirokastër. Lugina e Drinos është ndër luginat më të pasura në Shqipëri për tërheqjen e shpendëve shtektar, sidomos dhe shpendëve të rrallë të rrezikuar si kalikyqës, skifteri Hedraverd, të cilët janë për vendin tonë shpend shumë të rrallë. Në këtë luginë kemi fjetorin më të madh të skifterit Hedraverd në Evropë. Gjithashtu kemi edhe disa çifte të kalit të qyqes që folëzojnë. Kali i qyqes, një shkabe i rrezikuar globalisht, ka humbur në vetëm 15 vjet rreth 35% të territorit të saj në Shqipëri. Përgjatë shtektimit, shkabat përballen me shumë kërcënime, si helmimi nga barind, elektroshoku dhe përplasja me linjat e energjisë, si dhe cënimi në territorin folëzues. Shoqata e vëzhguesve të zogjve në Shqipëri
tha se këtë vit ka shkuar në 11 numri territoreve të zëna në vend, nga kali i qyqes Shkaba e vetme që kanë mbijetuar në Shqipëri. Shkaba është një shpend simbol tek shqiptarët, pasi qëndron në zemër të flamurit kombëtar dhe shpesh Shqipëria njihet në botë si vendi i shqiponjave. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raimond Kola. Nga darkat luksoze tek ato të thjeshta, restorantet britanike po ofrojnë vakte të tëra me specialitetet e tyre më të njohura që kanë nevojë për një dorë të fundit në shtëpi. Ky model i ri i të bërit biznes, që nisi me mbylljen e tyre për shkak të pandemisë, po dëshmon se është mjaft popullor. Tashmë disa pronar biznesesh po mendojnë ta shndrojnë atë në një shërbim të përhershëm. Restoranti Sabor Shia njihet për pjatën e tij të oktapodit. Shumë vetë vinë në këtë restorant që është vlerësuar me një yll Michelin për të provuar këtë recetë dhe të tjera nga kuzhina spanjolle. Por ushqimi që po gatuhet sot nga kuzhinierët nuk do të konsumohet këtu, por në shtëpitë e klientëve. Shia është një prej restoranteve që ka prezantuar një menu të projektuar për t'u përfunduar në shtëpi. Restorantet në Mbretërinë e Bashkuar u mbyllën për muaj të tërë për shkak të kufizimeve pasojë koronavirusit, por disa vendosën të vazhdojnë punën, duke marrë porosi nga klientë për pjatat e tyre të preferuara, por që ka nevojë për një dorë të fundit në kuzhinat e tyre në shtëpi. Tek Shia, kjo do të thotë të zhvillosh një gamë ushqimesh që ata e kanë quajtur Sabor en Casa apo Shia në shtëpi. It's been taking me more time and I don't... Më ka marrë më shumë kohë se sa hapja e restorantit. Kemi më shumë përvojë në hapjen e restoranteve. Kjo është një gjë e re për ne. Duhet të mendosh çdo detaj, sikurse si mund gabohet në shtëpi dhe çfarë duhet bësh. Every single detail. Zonja Baragan dhe ekipi i saj janë përpjekur të bëjnë kutit me vakte pothuajse sa më të thjeshta për gatim. Për shembull, ushqimi vjen i prerë dhe shpesh klientëve u duhet vetëm të skuqin produktet për disa minuta në tigan. Gatimet e tjera të nivelit të yjeve Michelin deri më tani kanë qenë 8 suksesshme. Kjo ka bërë që zonja Baragan të rikthejë në punë shumë anëtar të stafit të saj. Well, it's been massive. It's been everything because ka qenë një punë masive. Nisëm me 3 persona dhe ditën tjetër kishim nevojë për dikë tjetër. Me ngadalë po shkojmë tek rreth 80% e stafit që merret me shërbimin në taras dhe me Saboren Casa apo shërbimin në shtëpi. Jemi të lumtur pasi klientët tanë janë të lumtur. As we are happy because of that. Restoranti aktualisht po shërben klientëve që rinë në ambientet jashtë në taras. Pjesa tjetër e restorantit do të rihapet në fillim të shtatorit. Shumica e restoranteve në Britani ishin në gjendje të rihapeshin më 4 korik. Por si pasojë e masave të distancimit social, si dhe shqetësimit publikut lidhur me pandeminë, industria u përball me sfida të mëdha për mbijetesë. It is going to be a struggle with social distance measures in place. Do të jetë një mundim i madh për shkak të masave të distancimit fizik ende në fuqi. Me reduktimin e njerëzve në shumë qytete, kryesisht në qendra, restorantet do të luftojnë për të përballuar koston. I'm just 40% of them had felt confident enough to reopen. Sonja Nichols thotë se restorantet prezantuan kutime vakte që konsumohen në shtëpi si një mënyrë për të mbështetur furnitorët e tyre, si dhe që të vazhdojnë të reklamojnë produktet në pamundësi për të shërbyer klientëve në ambientet e restoranteve. Por Sonja Nichols thotë se shumë kanë parë potencial fitimprurës tek ky lloj shërbimi. It is to be able to provide a source of revenue for themselves, but also... Ajo që është interesante aktualisht është se ata kanë filluar ta mbajnë atë si diçka shtesë, ndërsa bëjnë përpara, jo vetëm për të mbajtur emrin gjallë gjatë krizës, por kërkojnë ta zhvillojnë në funksion të ardhurave të tyre. Smoke Steak është një tjetër restorant që dërgon ushqimet gatuara në shtëpi gjithandej nëpër Londër. Mishi i tymosur është specialiteti i tij dhe receta është e vështirë për një njerëz të thjeshtë që ta përgatisë një soj. Përveç se nëse ka mundësi për tymosin e mishit, si dhe 15 orë kohë në dispozicion. Shefi i kuzhinës dhe drejtori David Carter thotë se që në ditët e para të shërbimit, shpërndarja në gjendje të mirë e ushqimit të klientët ishte e ndërlikuar. Ishte një rrëmujë vërtet, por gjithashtu ishte edhe faji ynë për shkak të mënyrës paketimit. Sigurisht i ndryshuam gjërat. Tashmë mendojmë se e kemi ndrequr. Ashtu sikurse Shia, restoranti Smoke Steak po i kushton vëmendje shërbimit afatgjatë në shtëpi. Nëse ky lloj shërbimi do të vazhdojë të jetë popullor deri në fillim të vitit ardhshëm, zoti Carter mendon të bëjë disa ndryshime. Tani po mendojmë, a mund të angazhohemi në këtë drejtim?
A mund ta përballojmë edhe kur restorantet hapen plotësisht dhe të jenë të mbushur? Përgjigja është po. Problemi qëndron se nuk mund ta bëjmë këtu. Ky restorant nuk është ndërtuar për këtë qëllim. Pra, nëse arrim deri në pikën kur ky lloj shërbimi të ngrihet në këmbë, atëherë do të shikojmë edhe çështjen e ambienteve, por nuk kemi mbritur ende atje. Për ata që mendojnë se ngrënia jashtë është shumë e rrezikshme ose që thjesht jetojnë shumë larg vendit të tyre të preferuar, kutit me vakte pothuajse gati janë një mënyrë për të shijuar ushqimin me cilësi të restorantit. Nëse keni ndërruar në njëherë të keni një klon digital që të bëj punën tuaj, një firme teknologjisë në San Francisco mund të jetë në gjendje të ju ndihmojë. Misioni i Fondacionit të Inteligjencës Artificiale është që të na ndihmojë secilin prej nesh të krijojmë kopjen tonë digjitale. Hello, I'm a digital version of Dr. Deepak Chopra. Soon, I can go with you everywhere you go. I'll be inside your phone, ready at any time to serve you. Deepak Chopra, guru për mjekësinë alternative, arrin tek miliona njerëz me libra dhe paraqitjet në televizione, por nuk mund të thrasësh saktësisht mjekun kur ke nevojë për të. Deepaku Digital është një mjet i inteligjencës artificiale si Siri apo Alexa, por me më shumë personalitet. Ai është trajnuar nga vetë Deepak Chopra për të biseduar dhe për të dhënë këshilla ashtu siç do të jepte vetë ai. E ndërtuar nga Fondacioni i Inteligjencës Artificiale, Deepaku Digital është një aplikacion pioner në atë që kompania shpreson të bëhet një botë e tërë e inteligjencës artificiale. Our mission is to build Misioni ynë është të ndërtojmë një botë më të mirë, duke i dhënë secilit prej nesh kopjen e vet të inteligjencës artificiale që funksionon ekskluzivisht për secilin prej nesh. E dëgjuat mirë, një kopje digjitale për 7 miliard banorët në botë. Ne nuk po kërkojmë të zvendësojmë njerëzit me inteligjencën artificiale. Ne po kërkojmë të japim mundësi atyre të kenë një zgjatim që mund të përmbush qëllimet, misionin, idet, kujtimet e tyre në kohë dhe në një botë më të madhe. Inteligjenca artificiale e kopjes tuaj mund të shkojë dhe të zbulojë botën apo njerëz që ju vetë nuk keni kohë apo mundësi t'i ktheni përsëri pranë jush. Në një samit të të rinjve, kompania demonstroi inteligjencën artificiale personale të krijuar për delegatët pjesëmarrës, që bënin biseda dhe mësonin nga njëri tjetri. I am North Korean and I'm determined to help spread democracy in my country. It would be a shame if Do të ishte turp nëse vetëm disa njerëz në botë do të përfundonin me inteligjencë artificiale personale më të fuqishme. Kjo është rruga në cilën mund të jemi tani në botë dhe ne me të vërtet po kërkojmë ta korrigjojmë atë. Media sociale mund të ketë konkurrencë të fortë nga inteligjenca artificiale personale. Çfarë do të bëni ju me profilin tuaj? E përfundojmë ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikos.com dhe në Facebook. Mirupafshim.